Trazira, krizë e ndarje thellë etnike. Këto fjalë dëgjohen më së shpeshti kur përmendet veriu i Kosovës. Në këtë zonë prej rreth 1000 kilometra shkatëror, ndodhen 4 komuna të banuara me shumicë serbe: Mitrovica e Veriut, Leposaviçi, Zubin Potoku e Zveçani. Ky territor veç tjera ka rëndësi ekonomike. Pasi aty gjendet liçeni i Ujmanit, i cili mbulon një pjesë të madhe të furnizimit me ujë për Kosovën, si dhe kombinati metalurgjik Trepça. Veriu nuk është integruar asnjëherë plotësisht në institucionet e Kosovës, që nga mbarimi i luftës së viteve 1998-99 në Kosovë. Situata në pjesën veriore të Kosovës është thuaj se gjithmonë e tensionuar, por a ka qenë gjithmonë kështu? Jo tamam. Para luftës së fundit në Kosovë, zona e Veriut ka qenë më e larmishme etnikisht, me serb, shqiptar e pakica të tjera etnike. Në qershorin e vitit 1999, që shënoi edhe përfundimin e luftës, ushtarë francez të Kforit u vendosën në urën kryesore mbi lumin Iber. Qarkullimi i shqiptarëve dhe serbëve mbi urë nuk ishte gjithmonë i sigurt. Kjo krijoi një ndarje etnike de facto të qytetit të Mitrovicës, pati edhe shpërngulje të brendshme. Shqiptarët kryesisht mbetën në jug e serbët në veri. Bashkimi nuk ndodhi kur. Qyteti i Mitrovicës mbeti fizikisht i ndarë me vite. Ndarja u bë zyrtare në vitin 2013, me krijimin e komunës së re të Mitrovicës së Veriut. Afërsia fizike territoriale me Serbinë dhe kontrolli që strukturat paralele të dirigjuara nga Beogradi ushtrojnë në zonën veriore, ka bërë që kjo zonë edhe sot e kësaj dite të jetë vatër tensionesh e përplasjesh me autoritetet e Kosovës. Tensionet u rritën sërish në 2022, kur serbët e Veriut, që ishin të punësuar në institucionet e Kosovës, dhanë dorëheqje. Arsyeja? Përpjekja e qeverisë së Kosovës për të larguar nga përdorimi targat e veturave të lëshuara nga Serbia me akronime serbe për qytetet e Kosovës. Në 4 komuna, serbët edhe bojkotuan pjesëmarrje në votime në zgjedhjet e jashtëzakonshme që u shpallën pas dorëheqjes së kryetarëve nga radhët e listës serbe, partisë më të madhe të serbëve të Kosovës. E si rezultat, zgjedhjet i fituan kandidatët shqiptar, hyrja të cilve në objektet komunale nxiti një val protestash e trazirash nga serbët. Tensionet po vazhdojnë të jenë të larta dhe zgjidhja mbetet ende e paqartë. Së voni, Kosova u pajtua me disa hapa drejt shtensionimit të situatës, që përfshin largimin e një pjesë të policisë së Kosovës nga ndërtesat komunale në veri dhe mbajtjen e zgjedhjeve në 4 komunat veriore pas përfundimit të verës. Megjithatë, ende nuk dihet se si do të arrihet të bindet komuniteti serb për pjesëmarrje në këto zgjedhje të parakoshme. Në të kaluarën, Beogradi ka luajtur rol kyç në përfshirjen e serbëve në proceset zgjedhore në Kosovë.